Rëshqitja një masivi shkëmbur në rrugën e Arbrit ka bllokuar qarkullimin në këtë segment për disa orë. Opozita shpesh ka denoncuar cilësinë e dobët të punimeve në këtë aks rrugor, por rëshqitja masive të intën, sipas tyre është vetëm maja e icebergut për problemet që ka kjo rrugë. Ligjvënësi Krishnik Çollaku me anë të një postimi në Facebook shprehet se shëmbja masivit ka ardhur si pasojë e keq përdorimit të fondeve publike nga qeveria. Me akuza kundrejt qeverisë, Çollaku paralajmëron se shumë shpejt PD do të ngrejë padinë në SPAK për koncensionin e rrugës së Arbrit. Sipas tij për këtë aks, janë hedhur miliarda ndërsa gjendja është në nivele katastrofike. Lidhur me gjendjen në të cilën ndodhet rruga e Arbrit, reagoi dhe ish deputeti demokrat Xhemal Gjunkshi. Në videon e publikuar prej tij në rrjetet sociale, shihen automjetet teksa kthehen mbrapsht për shkak se masivi ka bllokuar lëvizjen. Teksa cilësoi se kjo rrugë është kthyer në një vegël propagandistike. Gjunkshi i bëri thirrje qeverisë që të gjejë sa më shpejt një zgjidhje.